subscribe dhe bëhu shqipfy që t'informohesh i pari. 13 qershori u bë ditëzije për familjen e Ilir Shaqirit. Ai u zgjua në mëngjes për të marrë lajmin e hidhur, pasi nëna ti ndërroi jetë në urët e para të së shtunës. Shaqiri këtë bëri të ditur vetë me anë të një postimi. Mëngjes i tresht, lam të mirë, nëna ime, ka shkruar këngëtari. Në anën tjetër edhe djali i tij Karabin ndjehet i pikëlluar me humbjen e gjyshes. Po ashtu, ndamen djegësit e tij lajmin e tresht. Lam të mirë, gjyshe, ka shkruar kras fotografisë kush je tashmë me gjyshen e ndjer, ku pranojnë ngushëllimet e meqve dhe të fancave. Edhe ne, si Shqipfy, shprehim ngushëllimet më të sinqerta, familjarve dhe rrethit.